Jemi në një transmitim të drejt për drejt të breaking, do të ndalemi në të tjera zhvillime. Mësohet se diaspora për Shqiprinë e Lirë ka pasur një reagim së fundmi në lidhje me dënimin dhe burgosjen me një vit burg të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani. Në një postim në rrjetet sociale, diaspora për Shqiprinë e Lirë thekson se është njohur me aktet dhe dosjen ligjore në ngarkim të Saljanit dhe ngre shqetësim për vendimin e gjykatës së apelit të juridiksionit të përgjithshëm. Ndër të tjera theksohet se bazuar në dosjen gjyqësore dhe informacionet publike janë evidentuar probleme dhe mangësi në procesin e ndjekur. Madje ka renditur edhe 7 mangësi në proces, gjithmonë sipas juristëve të diasporës për Shqipërinë e Lirë. Ndërkohë nga ana tjetër ka edhe një tjetër zhvillim pas kërkesës së avokatëve mbrojtës të Saljanit, gjykata e lartë ka caktuar datën 15 tetor për shqyrtim. Kam kënaqësinë të kem në studio për të ndalur në këtë zhvillim, por edhe të tjera, avokatin Redi Ramaj, avokat po ashtu edhe i zotit Saljani, si dhe analistin dhe avokatin Përparim Çaça. Mirë se erdhët në Breaking, shumë kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit. Duhet ju marrë së pari ju një koment në lidhje me këtë reagim që ka bërë diaspora për Shqipërinë e Lirë. Dafina, unë besoj që ky zë i shtohet, po themi, faktorit të brendshëm. Besoj tashmë jo vetëm profesionistët, jo vetëm pjesa politike, ose mirë themi partijet demokratike, por besoj që tashmë të gjithë, të paktën në Shqipëri, në çdo media, kudo, ky lloj vendimi që është marrë për zotin Saljani, minimalisht është një vendim, po themi, tërësisht i dyshimt, dhe maksimalisht të paktën është i cënueshëm. Pra që do të thotë që fakti që dhe juristët e, po themi, këtij organizimi të diasporës, i ka dyra akteve prove që ndoshta unë nuk e normalisht kolegu im këtu është avokati dosjes dhe po themi çështë dhe normalisht e ka parë dosje me ollësi edhe mund të hyj. Po fakti që tashmë po shikohen dhe po dalin çdo ditë që realisht tu minimalisht si për sa i përket aspekte procedural, po ashtu edhe themelit çështë pra në kuptimin e ligjit material, realisht kemi të bëjmë me një vendim i cili është jashtëzakonisht i cënueshëm. Dhe unë besoj që shumë shpejt edhe kjo çështje do marrë rrjedhën e vet, pavarësisht edhe këtyre kërkesave të posaçme që janë bërë nga mbrojtësit e zotit Saljani, të cilët normalisht qëndrojnë si kërkesa, pavarësisht se do hasin në vështirësi të mëdha në aspektin dokumentar, dhe jo për fat të tyre, po të kemi parasysh që është bërë një kërkesë në gjykatën e lartë për pezullimin e ekzekutimit të dënimit, kur në fakt nuk kemi akoma. Tashmë është ekzekutuar. Nuk kemi akoma rekurs, përkërkojmë pezullimin pra në gjykatën e lartë. Qartë, po, jemi në kushtet kur është shkruar ekzekutimi. Sepse ligji, po, është kryer, por mund të pezullohet, nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Ekzekutimi është i palishëm. Dhe në rastin konkret, e vetmi ngërç dhe problem që unë besoj që do ta shqyrtojë edhe gjykata e lartë, do të jetë që nuk kemi një rekurs, ose mirë themi, është bërë një rekurs, por pa një vendim të arsyetuar. Dhe duke qenë se bërja e rekursit kërkon specifikisht ngritjen e shkaqeve ligjore, sepse po bëhet ky rekurs dhe pse kundërshtohet në kuptimin e ankimit, besoj që në aspektin procedural do jetë pak problem kjo gjë. Por megjithatë, për ta ezauruar edhe si një rrugë procedurale në kuptim të mirëfillt për të parë nëse realisht ky vendim i tillë është i cënueshëm, besoj që do duhet të ezaurohet dhe për mua është absolutisht një nga ana e mbrojtjes për mua është vepruar mirë. Thjesht po e shfrytëzon si mjet, por nuk keni përgjegjësi se do të ketë një përgjigje pozitive. Do doja shumë realisht, por nuk kam pritshmëri. Në të dy gjykatë, si gjykatën e shkallës së parë, po ashtu në gjykatën e lartë. Po, sot jemi në gjykatën e lartë, në 15 tetor pritet të shqyrtohet edhe rekursi që keni bërë ju. Çfarë kërkuat specifikisht dhe si do të trajtohet mendoni ju nga gjykata deri në një vendim? Tani, e para është gjë e mirë që ka zëra të tjerë alternativë të cilët flasin për mangësi dhe problematika në dosje. Kjo është për të përshëndetur. E dyta, mendoj që këto lloj zërash dhe zëra ndërkombëtar do vinë dhe do shtohen për këtë rast. Është një rast i paprecedent kur gjykata ka hyrë në një rrugë shumë të rrezikshme duke dënuar kundërshtar politik të disa individëve, politikanë të pushtetit, për t'i hequr nga arena politike jo nëpërmjet votës dhe nëpërmjet betejës politike në parlament, por nëpërmjet gjykatave. Pra nëpërmjet një procesi të nënmontuar me prova të sajuara dhe në fund duke u shoqëruar me një dënim politik. Tani, rekursi dhe gjitha mjetet e tjera mbrojtëse që ne kemi ushtruar,
lidhen me faktin se para vendimi gjukatës apelit është i parsyetuar edhe sot që flasim. Edhe pse gjukata mori kohë për të shpallur vendimin. Besoj që keni bërë një kërkesë në gjukatën apelit për arsyetimin. Pa tjetër, që ditën e hënë, pra në momentin më të shpejt mundshëm bëm kërkesë për të arsyetuar vendimin, gjë që është detyre gjukatës, nuk është detyre jona. Është detyre gjukatës të japë vendim të arsyetuar. Kodi procedurës penale prandaj u ndryshua, që mos kishim më zënë afati etj etj, apo të jepë vendimin arsyetuar dhe mbrapa të fillonte afati për ankime. Gjukata apeli tani... Nuk është sikur kjo shtyhet në bumerang, sepse këto afate, vetëm afate nuk kanë... Pikërisht, pra, tani po shtyhet kjo historik. Kemi në gjukata apeli që mbajnë nga një vit e ca vendimet e parsyetuar. Që do thot kjo? Që të bëhet njëherë dënimi dhe pasaj të dali gjukata me arsyetim dhe ne të shkojmë gjukatën e lartë. Pra po i kërkojmë dhe njëherë tjetër dhe gjukatës lartë që të vendosë një standard për këtë pjesë. Mos dënohen njerëz, nuk ka rëndësi, sot është Ervin Saljani, nesër mund të jetë dikush tjetër, mund të jetë politikan, mund të jetë qytetar. Gjukata apo gazetar, apo gazetar, siç është Jetmirul Dashi. Ka detyrën gjukata që ti garantoj liri dhe drejtat procedurale që i garanton ligji dhe ti japi vendimin e arsyetuar në mënyrë që ai të bëjë mbrojtje mbi vendimin e arsyetuar. Është një drejt bazike e çdo palë e cila paraqitet pranë gjukatës apelit. Dhe kjo duhet bëhet standard. Shkurtimet e vendimeve janë praktike e komunizmit do fina. Nuk është e parashikuar, shkurtimi i vendimit nuk është i parashikuar në kohë. Do është praktike e komunizmit për të arrestuar njerëz. Nuk mund të vazhdoj gjukata me shkurtim e vendimi. Pra kjo është një tjetër shkelje që e përforcon mendimin tonë që është çështje politike. Po çe për prova, ty prova ka sa dush unë të rëndis. Për shembull, mbrojtjes nuk janë marrë provat me dëshmitar. I janë kërkuar një listë me dëshmitar, nuk janë thirrur dëshmitar, nuk janë pranuar. Është po flasim në shkallë parë. Në shkallë parë. Është thirrur dëshmitar Geron Xhafa, është pranuar nga gjykata dhe më pas ka vetë gjykata ka marrë vendim duke revokuar dëshmitarin e prokurorisë, duke mos e thirrur pa asnjë kërkesë, pa kërkesë nga prokuroria, pa kërkesë nga mbrojtja për ta hequr si dëshmitar. Shkelja tjetër është e kaluar tashmë, avokat, çfarë do të ndodhë ditën që do të shqyrtohet në 15 tetor. Po, unë shpresoj që gjykata e lartë të mbajë një qëndrim tërësisht profesional dhe ligjor, pa ndërhyrje politike, por nuk shoh që në momentin që pushteti ka ndërhyrë në gjykatën e shkallës parë, ka ndërhyrë edhe në gjykatën e apelit të bëjnë një përjashtim për gjykatën e lartë. Zoti Saljani vajti u dorëzua në polici sepse doli urdhri i ekzekutimit. S'kishte zgjidhje tjetër, o do shkonte policia ta arrestonte? O do të vedorzoj, e i zjodit vedorzoj, ishte zjedhja ti personal. Tani, gjukata e lartë duhet vendosit të pezullohet apo jo për shkak të funksionit që ka zodi... Ishte zjedhja personale, po ju si rekomanduat? Po nuk ka, shiko, avokati, në momenti që del urdhri ekzekutimit të prokurorisë, nuk mund të thotë mos zbato urdhin e ekzekutimit prokurorisë. Pra ndaj po themi, në momenti që gjukata apelit, me një shkurtim vendimi, pa vendim të arsyetuar të fajsisë, i qonë prokurorisë këtë shkurtim dhe prokuroria nxjerr urdhrin e ekzekutimit, atëherë çfarë duhet bëj palët në këtë pjesë? Të kundërshtojnë vendimin e ekzekutimit prokurorit. Pra, të pezullohet ose të shtyhet me 3 muaj i keni kërkuar. Të pezullohet ekzekutimi në gjykatën e lartë kemi kërkuar pezullimin derisa të shqyrtohet rekursi i gjykatës paraqitur, sepse kjo është një tjetër e drejtë që i takon jo vetëm Ervin Saljanit, por çdo person i cili paraqitet në gjykatë, për shkak se është një proces penal dhe kodi procedurës penale dhe kodi penal thotë që procesi penal mbaron në gjykatën e lartë.